Që kështu thonë, qka më përmene pra mu? S'pe kuptoj. Ju, se nita që dhe Kingu fjolla, bo me di që ke thonë? Po, dhe, po jo, për të keq. Po, a thu ma këto, qka ke thonë se se kuptova? Nuk mujta me një dhe nuk mujta me inkadru. E kanë bo shkëputjen jo pri Po se nita qka the, o Ardit. Kingu e nita diçka. Po. Pja mon vetit King, po ai Labi Jo, u tha, jo, ka jo, thonë është e smut. Jo, pja, digjam, Labi, është e smut. Drejt Kush është e pak, smut këtu, kallzam? Thonë unë është e smut. Ai Labi më tha. Labi. Bjerma, bjerma. Ka thonë diçka institut të dalë që Ama jo për, Unë e smut? jo individualisht, po. E qa po bëj unë që me thaj? Jo, A ku bona i gjest, mëne? Si e të më kuptu, bre. Si e të më kuptu. E Nuk çka? ta thash ty. Jo, mu ma ke thonë Jo, se jo, emrin jo, tem e a ke bre, unë e përmen. di çka kom thonë, fjollë. Unë e di çka kom thonë. Emrin tem e ke përmen. A, një kom përmend, edhe ti e ke përmend të sot, A? po nuk do me thonë që kemi përmend për të keq. Edhe ti e ke përmend Arditin, edhe unë të kom përmend ty. Jo, qysh pret nuk ke përmen, njëre. Labi më thanë mu ndryshe. Cili latë? 27. Labi ai tjetri, I vogli. Jo i madhi as i vogli, po Labi. Labi dytë jo njëjtë, hajde, fol. Po cili? Dy emrat njëjtë i kanë. Bjerma që? Labi kë, Labi ai, Labi ri që po thot kë. Kur vjen ai Mos edhe i i ngatro gjanat me mu. Jo, unë nuk i ngatraj. Jo, pi ngatron, Ardit. Jo. Pi ngatron. Thjesht e Ngatron, di, mu nuk s'ke që pas jo. nevojë me përmend hiq, se unë mas pari nuk jem unë e këtu, Nina si në shpetem, se jam deli sa Big Brother, vite vllau jam. Kur që është e vllau, dush me marrë vetë, mu qu edhe me hongër buk edhe krejt, te vllau. A kur shkon te vllau, a han buk? E qëtë vetë, e bën vetë. Një është dëshmoni rahati. Unë e kam rahatin tem këtu. Po, e kemi Se jam normal. vetvetja dhe rahatin tem. Po ku s'po thotë është kësi si Jo, nuk i nevoj se unë e që sillna që e bëj ato, e bëj ato, i fshi se unë e kam vetë respekt për vetën tem një, edhe më kam mësu familja në qëtë mënyrë, unë e tjetër s'di mu ba. E di. Kështu që nuk i nevoj se unë s'ja luj, se bëj lojën ato e unë e Kingo, unë e kë, se s'u më interesojnë ato sene. Prandaj, Ato sene- Që ku e more përgjigjen? Pa morë për... Jo, ku e mora përgjigjen jo. Përgjigjen te vetit, kthe ma mu përgjigjen. Hajde edhe vetit edhe mu. Për çka? Pse më ke përmen? Mu, qa pate ti punë me më përmen mu? Veç kallëzam aty. Nuk e di. Nuk e di për çka o lidh. A je mull qëtu një herë, a Po, dy këto, dy sigurisht. anë, të kum thonë, Ardi qa kena me folën e te, a kena najsen? S'kemi A t'kum thonë? absolutisht kur ajo është një A t'kum pjesë thonë, që fol Zoti- najsen, debaton najsen Dëgjoj, diçka, hajde, me mu. Zoti e din pri çka e ka lidh, po sigurisht nuk ka qenë Jo, për pi keq. çka unë se kum nimi, jo, po a të ka për keq, a zënë për mirë e di te aty? Po, unë e di. di. Heq, ti e din ato. E po prandaj Qysh e ke nisën? Ama jo, prandaj unë ty thash dje. Prandaj se e pashi, Veç dush me ditën, kishmet dush me hatri ditë, kur edhe të deshta me përmensh thonë dikën, kadale. dëgjom Ardes, veç pak. Ti nashta je prof e i ki atë lamin tone, punën tone, respekt. Po dush me ditë pse pe përmen edhe për çka pe përmen. Normal. E, kur të përmensh dikën. Normal. Kështu që unë e çdo gjë e di. Pse edhe qysh edhe E po tek. qato mram, nuk e ke kuptu. Jo, unë e kom prandaj kuptu, unë e pa. jo, unë s'kom nevojë shumë e kuptu. Ja, unë i marr vesh senet shumë mirë. Prandaj e Unë s'kom dëgjove qef me dje, fol shumë. Po normal, Mu bu e cepërt. po normal. Po. Pa ajo lidh këtë Ama me dush diçka me ditën, tjetër. dush me ditën, kur të përmensh dikon Ardit. Edhe u kry. E di, jo. Edhe për çka e ke përmen, edhe për çka janë arsyet që kjo. Gjesi, si ja kalu, ta keni Gjesi... Veç po ta bëj me dije kështu, E di. E di. E di. Po Veç nuk bën ashtu, s'bën, sigurisht s'bën. Nuk e kom për keq. Hiç kur gjo, se s'kom pse. Jo, për kesh s'mën është, jo ti, po kërkush s'ka, hiq, ama- se unë e një vetë vetën E kush po jam. pikris. E një vetë vetën, e një, sa vlejone. Ama shkre pse- Nuk kam nevoj me folune për vetën, Qe me përgjigja? bla, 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 unë s'jam e lafeve shumë, unë e kam shkurt. Edhe unë nuk i du lafet. Ama shkre pse. Qështu, Ardit? Kjo është diçka. Ma. Të pash najsen, thujëm, nuk ki nevoj me bo sene. Po normal.